محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندرimet të takojnë Allahu të madhruar, atë falenderojmë prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kë udhëzon Allahu nuk ka kush që e humb, dhe kë Allahu e lënë humbje nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguari i tij. Të nderuar vëllezër, çdo mirësi të cilën e shijojmë edhe e shfrytëzojmë e kemi prej Allahut fuqiplot, dhe sipas vlerës që kanë ato mirësi e kanë edhe përgjithsinë. Pra ekziston përgjithësia e ruajtjes së atyre mirësive. Ndërsa kur i lexojmë ajetet e Kur'anit, do të vim përfundim se ndër përgjithësitë më të mëdha të njeriu është ruajtja e jetës. Ruajtja e jetës vetanake, pra secili e ka borxh dhe obligim me e ruajt jetën e vet, po njëkohësisht me e ruajt edhe jetën e tjetrit në një farë mënyrë, kurse si mos me rrezikuas veten as të tjerët. Ekziston një ajet në Kur'an, në surën Nisa, Allahu i madhruar thot: "Wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kana bikum rahima." Prafërsisht në përkthim, kuptimi i këtij ajeti do të ishte: dhe mos e vrisni veten, Allahu është shumë i mëshirshëm për juve. Me i bo një lexim sipërfaqësor këtij ajeti, realisht çdo njoni prej neve pa ndaj mund të madh do të ishte në gjendje me e kuptu mesazhin edhe porosinë e këtij ajeti. Do duhet të ishte kështu prafërsisht në çfarëdo lloj situate që të gjendet edhe të ndodhet njeriu, sado e vështirë të jetë ajo situatë, sado të randa të jenë ato rrethana, megjithatë i avlen të jetohet për shkak se Allahu i madhruar është ai i cili tek ne e ngjall shpresën për jetesë edhe për të munduar matutje, me faktin se inna Allaha kana bikum rahima, se Allahu është i mëshirshëm për juve. Allahu është i mëshirshëm për juve, do të thotë nëse ndodhesh në vështirësi, dije se ajo mëshira e Allahut ka me të prek. Ajo vështirësi ka me u bë pjesë të kalumës, edhe pasaj ka me ardhur lehtësia. Por ajo lehtësia dhe ajo vështirësia cila te i kalohet, ka me e përforcu një gjaj, ajo është sevapi, nga se njeriu kur përballet me vështirësia dhe me kriza ashtu si duhet, pa dyshim se me këte e meriton knaqësinë Allahut fuqiplot. Mos e vrisni veten, Allahu i madhruar kështu u drejtohet njerëzve në përgjithësi, u drejtohet besimtarve në veçanti. Komentatorët e Kur'anit, kur jenë marrë me këtë ajet, kanë thonë, a ka mundësi Allahu më ju thonë besimtarve? Aty në cilët punën e të tanishmes edhe të ardhmes, pra faktin se ajo është në dorën e Allahut, e kanë të zgjidhën. A ka mundësi besimtarit me i shku menja me evra veta? Për një mend, edhe unë mendoj se s'ka mundësi. Një njëri i cili, sa do pak është fetar, jo ai që është shumë fetar,
Sa do pak ka lidhje me fe, unë mendoj se mundësia që ati me i shku mendja, me bove të vrasja është zero. Për këtë arsye, në vendin tonë, mas lufte, për 17 vjetë, janë me cindrave të vrasje. Edhe ishin me mija, i harova shifrat s'ka varënësi, dikun 300 e diçka vetë vrasje, edhe 3000 e diçka tentime. Jam shumë i bindon, se asnjë nuk ka ndodhë në çarçet edhe në mesin e njerëzve fetar. Për çfarë arsye? Për arsye se na jo që e kemi jetën pa probleme, por problemet i përballojmë si të natyrshme, si pjesë tjetër, ose çështoj e paramendojmë jetën. E dim se çtun çet dunjë Allahu ka me na sprovu, e kemi një portë, e kemi një pragë që duhet me e kalu, e atje dalim me lene Allahut fuqiplot edhe me mshirën e mirësinë e tij, i shijojmë frytet e kësaj që kemi qëndruar këtu çu duhet, s'na ka shku mendja kur me evra veten, edhe e presim shpërblimin e Allahut, atje masandej është krejt rrafsh për ata që ja kanë ditë vlera. Po, kur Allahu thot, mos e vrisni veten, me gjithatë neve na drejtohet. Mendoj se është një mesazh shumë i rëndësishëm cilin na si besimtar duhet me e kap prej këtij ajeti. Duhet me e kuptu mirë, me e majtë men mirë edhe me u mundu çdo njëri prej neve me e përcjell kudo që të mundemi, nga se ekziston mundësia që një fjalë e jona e kujt do prej neve ndoshta me u bë sebeb që dikujt më shpëtu jetën. Në rrugën njerëzit na po e vrejnë, për çdo ditë lexojmë edhe dëgjojmë lajme, filoni u varr, filoni u vetvra, u bë kështu, edhe të gjithë ata para se me ndërmarr atë hap, i kanë dhënë do mesazhe rrethit të vet, familjarëve të vet, të afërmëve të vet, po që fatkeqësisht rrethi dhe shoqëria i kanë shpërfill ato mesazhe. Në ndonjë mënyrë ai ka dashur me tregu që mua ka ardhur puna ngushtë dhe s'po xhoj rrugdalje. Ma nxitni dorën. Mirë, po ne çu kemi zakon përpakon situata shumë prekse dhe shumë trishtuese, na nuk dim me reagu. Në të vërtetë do të duhej edhe shumë më e lehtë, edhe më pak mund duhet, edhe më pak kosto ka, me parandalu disa gjana para se më ndodh, sesa me u përballë pastaj me pasojat e atyre pasi që të ndodhen. Tash kur Allahu pra thot, mos e vrisni veten, çfarë kuptimi ka kjo? I ka përmend njëri prej dietarëve 5 kuptime të këti ajeti, që mu ka duke se është shumë interesant me nda me juve të ndërru vlazën, kësha pas qef me i majtë në mend, edhe na vynë, po mendoj na vynë me folë me njerëz, me bisedu me njerëz, po sa qërështë zdo njoni prej juve edhe tonë na bashkë, kemi kontakt me asi njerëz cilët kur njetë s'ka rastis me ndizhu fjalë të Allahot. Ndoshta kur si ka shkel koma në xhami, ndoshta kur s'ka dëgju hutbe ose ders, kur s'ka dëgju ajete dhe hadith. E tash qëta janë njerës cilët na duhet me usilë me shumë dashamirësi ndaj tyne. Dashamirësi do më thonë mja u dashtë mirën. E kemi borgë, e kemi obligim. Allahu i madhruar si mbas kuptimit të parë dhe mos e vresni vetën, thot e ka për qëllim bukfalisht, o njerëz, mos t'ju shkon mendja me bove të vrasje. Kur gjo s'ka të keqe me thonë që të kuptim e ka, pse mu shumë drejtohet, ti munësh me thonë, edhe ki drejt me thonë, edhe duhet me kone sakt, po kur shumë shkon mendja me bove të vrasje, elhamdulillah. Po, ma e në mendë se dikuj dush mi a thonë, dikuj ki mi a thonë, se ka njerëz nga njerëz që flasin gjana shumë serioze, serioze kur thamë e kam përselim të rezikshme për jetën, se e merë ngosht jetën edhe mendon që problemi i ti është mëj madhi në dunja, e shejtani tani aty i ringate dhe i thotë nuk ka zgjidhje kjo problemi jetë, veç do është mjashu vetit jetën. E tash këtu vjen roli jonë, kur shohim të kush do të qoftë, qëfar do loj shenje edhe sinjali, që po donë që shtu diçka me bo, na duhet me intervenu dhe me reagu. E kemi borë, sikur me e pa një njerit të dasht me umyt pa dashje, që që kemi obligim me e shpëtu. Allah i madhruar thot, o men ahjaha, feke enema ahjen nase gjemija. Kush e nxalë një shpirt, sikur se me i nxalë krejt njerëzit, na tybe me nxalë së mundëm kërkan, se këtë kompetence ka Allah fuqiplot, po mundëm dikujt me lejën e Zotit me e shpëtu jetën. E një njerit me e shpëtu jetën, e sikur se me e shpëtu krejt njerëzimin. Pra,
mos e vrisni vetën. Kuptimi i dytë është mos e vrisni njëri tjetrin, se ka ardhur shumës, edhe folja, edhe kundrinore. Folja, wala taqtulu, mos vrisni në shumës, ju të gjithë, mos vrisni, e në fusekon, ma dje, jo vetën, po vetët tuaja, e ta është se cilë e ka, ka një vetë, ka një person, ka një jetë, nërsa Allahu e ka shumëzu ato që do me thonë, sa vlenë për ty jeta jote, qaq, edhe ma shumë vlenë jeta e tjetrit. Mos të shkon mendja kur, dikujt mi acenu jetën në qëfar do forme, edhe në qëfar do mënyre, në qëfar do mënyre që tjetë. Realisht, edhe këto e dim, se si e ka trejtu Allahu fuqiplot si ndales, si krim. Jënë dy perspektiva interesantet në dërru vlazën kër është në pyetje vrasja. Nuk kam has, edhe nuk besoj as ju që keni ndëgju ndo njëherë, që dikush e ka trajtu vrasjen ma seriosisht se Allahu fuqiplot. Që dikush i ka dhon jetës njërzore, qmim edhe vlerë ma shumë se sa Kur'ani. Unë e së për veti s'kom një edhe s'kom ledzu. E tash do të elaboroj pse. Allahu e përmendë në Kur'an se aji i cili me ndonë me evra një njeri pa hak, me qëllim, se vrasja mundët me kone dhe pa qëllim, në aksident. Edhe ajo vrasja është, po është pa qëllim, dalon. Vrasja me qëllim, pa hak, thot aji njeri ka me hynë gjehnem edhe atje ka me qëndru për gjithmonë. Ma dje, Allahu shpesher e përmen gjennetin ose gjehnemin, thot Khalidin e fiha, aty do të qëndrojnë për gjithmonë, të vrasja thot Khalidin e fiha e beda, do të qëndrojnë për gjithmonë e për gjithmonë. Pse? Allahu ju flet njerëzve gjdo njënit. Para se me i shku mendja, për me ndërmar atë hapë. Edhe besimtari që edukohet në frymën e këtyne ajeteve, e kuptan shumë mirë që hiç në mendjen tënde, në hartën e trunit tënd nuk ekziston. Nuk ekziston asnjë ide, asnjë mendim i largët. E lemo me u shëndrun në praktik. Tani masani dietart kanë folë dhe e kanë trajtu. Po mirë nëse dikujt i ka ndodhur. I ka ndodhur. E ka vrarë dikon. Çka është puna e këtij njeri? A për një më ka më nejt në xhenem për gjithmonë? A ka të ube, a munët, a i mbyllët dera e pendimit ati njëri, është shumë e rëzikshme të ndërru vlazën, me i thonë dikujt derën e pendimit e kitë mbyllën. A i dini për çka këse ta i shkaktojmë ato që është me randa, mi a hum shpresin rahmetin e Allahot, e s'kemi drejt. E dyta, nëse për një mende hum shpresin rahmetin e Allahot, atëherë ma për te nuk ekziston e keqja, s'ka kufizime, qka të munët banë, kështu që njëri unë gjithmonë do të me nëzit me u pendu. Dhe pra të arsye djetarët kanë thonë, edhe vrasë si me qëllim, ka mundësi me u pëndu. Po që kam ju bo aty në ajeteve? Thot ato ajete do të me i trajtu para se me ndodhë. Kur të ndodhë, njerin do të me e trajtu ndryshe. Dhe thonë, ka preventiv, edhe ka trajtim ose shërim. Allahu në rujt gjithve, e i rujt të gjithë muslimant prej gjakut të derdhën pa hak. Kuptimi i tretë edhe i katërt ndër vëllezërit, se këto dy të parat për më kanë të bëjnë konkretisht me vrasje. Kuptimi i tretë edhe i katërt s'ka të bëjë me derdhje gjaku, po disa dietare kanë tërhesni paralele interesante dhe kanë thonë, mos e vrisni veten, kuptimin e ka kështu. Mos e trajtoni fen, islamin, ibadetin, Allahu po thot falno, para se më fal tjeni të pastërt, merë një abdest, shkoni në gjami, këthe nuk ka kibla, qëndroni në kom, agjeroni, mos hani, mos pini, gjatë ditës Ramazanit, e boni këto. Kretë këto, mos i merë një shtërngushëm, mos i merë një vështirë, mos i merë një rëndë, madje kur mos lejoni që të dasht me esynu ose me arrit knatësin e Allahut fuqiplot, kur mos lejoni me i bo dam vetës. Mbetet sigurisht jo sa duhet e kuptushme pa morë shemboj. E kemi Ramazanin nga të. Dikush ka qëftë me nxinu. Por, e ka moshën. E ka gjendjen shëndetsore. Dita është e gjatë, vapë e madhe,
Mu për veti, para çdo Ramazani dhe gjatë çdo Ramazani, më bën vakimet si njerëz me u përball. Disave do të mja umush menën në gjina, pra që fje i ri, i shnosh, i mirë. E disave do të mja umush menën mësë në gjina. Pse? Për arsye se i ka lëj-lëj smundjesh të këtë cilat agjerimi ndikon shumë negativisht. E ka njëherë që tyne do të mja u argumentu me këta. Vëllat të këtu luem fuse kumë, Allah o thotë mos e mytë vetën. Qysh mos e mytë vetën? Mos në gjina o vla. Mos në gjina se është i ranë për ty në gjinime. Të mytë. E thoshtë e saktë, ton e dim. E tash këto, do të me pas kujdes se kjo është me dy teha. Dikush mundet me e keshë përdorë, me thonë pa Allah o po thotë mos e mytë një vetën, së du me në gjinu. Jo ti, jo ti djali ri edhe i shnosh, ose burri fort edhe i shnosh. Po kjo vlenë për atë plakën e më shumë, cilin shëndeti e kalonë ma. Kanë qenë shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem në një udhëtim, ekspedit ushtarake. Edhe të u këthyja, të rullëtimet jënë konë qëdim, kanë zxatë me ditë e menet tona, kanë fushu, kanë logoru një natë, edhe bashkë komandanti i ty në Amr ibn al-As radiallahu anhu, kërë zxu me falë sabahin, e ka ba vetën se është gjunob, ka nevoj me u pastru. Por, thot, o konë qaqë ftofti malë, mundësi me nëzhe ujë s'kena pas, me u pastru me ujë të ftoft, jëm tut që këm ja pa shere. Qëka këm bëthot, këm marrë të jemom, edhe e këm falë namazën e sabat. Bile ka dal imam, se o konë komandant. Dikush mundët me thonë, po pëse se ka qitë dikan? Po me e pas qitë dikan tjetër, nëse këshumë marrë vesh këtë nxarje, për atë arsye për neve shumë me rëndësi që po edhim këtë nxarje. Edhe ju ka të regu shokëve dhe vetë, s'kam pas, po menoj nuk jenë turpru prej realitetit, ata kanë thonë qëre, unë jam gjunob, po morat e emom, hajde falom, edhe jem falë mas tina. Kër i narë në Medine, e ka thirë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë, ja ka po një pytje, ka thonë, o Amar, ja u ke falë njerëzve namazin, gjunob të konë, thotë, ja Rasulallah, u qova, e pashtë që kam nevoj me ula, s'pa ta ujtë në zetë, me ula me të ftoftë, thash, po shkoj pashtë, mora të jemom edhe ja u fala. Po thotë, po pse e bone? Thotë se Allahu, thotë, wala ta këtulu e mfusekum, inna Allah e kene bikum rahima. Thotë, më ranë vend që Allahu, thotë, mos e mytë një vetën, Allahu është i mëshirë shumë për juve. Thotë, Amri, qeshi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe kur gjo nuk më tha. Të ndërru vlazën, Allahu na e ka dhonë një fe të mrekullushme, shumë të mrekullushme, shumë të mirë. Mos e mytë vetën me ta, asë mos e mytë tjetrin me ta. Kur thamë mos e mytë, nuk e kam përqëllim mbytjen fizike. Mos i shkon nerva kërkuj me ta, a vallahi, njeri mundët edhe me fe, edhe me këshil fetare, pse jo, e thamë, po menoj e thamë me komoditet, edhe hoxha mundët, me hutbe, me derse, me sene, me të shkun nerva, me ta mytë trunin, kur ato që duhet me ta thonë, nuk ta thotë që shduhat. Kur nuk i zgjedh fjalë, kur nuk e zgjedh metodën, kur nuk flet but edhe mirë, shumë kollaj është me e ditë çysh duhet, veç që të në vetë, çysh ki qef dikosh me të thonë, çysh ki qef dikosh me të thonë një këshilë, çysh ki qef edhe nëse e ke bo një gabim, çysh kështë pas qef dikosh me të mësu, çysh kështë pas qef dikosh me të mësu. Më lërni të them një gjatë në rrugë vlazën, shpesh herë pe qëti pozicioni ku jam qëto, i shot gjematin, natyrshëm. E shot dikon të bo nëj gjest që zdut me e bo në gjumo. Më shkon menja me i thonë, a ndoshta mas gjumo s'muj më me e taku për mi thonë, por nuk i thamë, a e dini pse nuk i thamë, se me bo me i thonë, këtë gjemat i kthejnë edhe i këshyrin atë njeri. Ato veç mu që me rejmo, se s'ka me tjetër, se shikimet e bojnë ato me undi keq. Pra të arsye njëherë pa ta thonë, pa ta thonë, po së konë hytbe, pa ta thonë vlazni, po du me thonë diçka, po për 20 zotit mos u këtheni për mas, edhe u dasht me edhonë një këshil për dikanë në fund gjamis atje. Qëllimi qka është, qëllimi është me i marë senet natyrshëm edhe të leta, që ashtu qëshna i kalonë Allahu fuqi plot, e mos me ja që regullu asë vetës, e asë kujt do të qofti jetën, qoft me qëllim të mirë, qoft me fe, me namazë, me agjerime, me haxhe, me ibadete, me qka do qoft. Do thonë, kjo është një prej porosive që djetartë i kanë zirë prej këti ajeti. Edhe kuptimi i katërt, thotë, vëllë atë këtullu e më fuse kom, mos e vris një vetën, tash jashtë ibadetit, jashtë fesë, mos i atësungoni vetës, edhe mos e pengoni vetën, prej aty në gjonave cilat ju vynë, edhe i keni halal. Dikush për shembol,
e privon në vetën prej një gjoje për cilën ka nevoj, po pa arsye. Për shembull, na muslimant nuk pimë alkohol, po e dim arsyen pse, se na bën dëm. Po dikush me thonë, valla jo, une se bëj këtë punë. Për shembull, jë ndo njerës që s'hajnë mish, vegetarian që ju thojnë. Nuk shë arsye mos me hongër mish. Ka fillu kjo me u shëndru në bindje, në akide, në din. E qëtyna Allah ju thotë mos e vrisni vetën, ose si mbas mendimit të disa djetarve. Disa e në shku edhe një hapë matutje, po i thojnë vetës vegan, jo veç mish. Kretë produktet e kafshve nuk i hanë. As qumsht, as djath, as indyrna, as vet, të pulave, as mos vetën nuk e dija ta njerë qysh jetojnë. Po qëtyne do të mi thonë mos e vrisni, mos e vrisni vetën. Në rrumë vazën, kur flas edhe kur e thash e po e përsëris prap, nuk ka, edhe jam shumë i bindon, e them me përgjithësi të plot, nuk ka dikush që i ka dhënë jetës njerëzore vlerë ma shumë se sa krijuesi, Allahu fuqi plot. Edhe nuk ka dikush që i ka rregullu këto punë ma mirë se sa Islami, ma mirë se sa Kurani. Në përmjet këti shembulli, po e vrejmë se me sa dimenzione, në sa aspekte edhe në sa fusha, po thotë Allahu mos e vrisni vetën. Jo veç me e djetë gjakun tënë ose tjetrit, po thjeshtë mos ja boj jetën bajat as vetës, as tjetrit, ma dje qoftë edhe në përmjet fes, apo qoftë edhe në përmjet veprimeve cilat janë jashtë fes. Allah i madhreshëm na e mundësoft që me e kuptu vlerën e jetës, me e kuptu ligjin edhe sistemin e jetës, që me gjitha të kjo jetë nuk funksionon pas prova, ato Allah i ka qitë që na me i ka përcy, jo me ranë to, me i ka përcy për me nash përbly, e them këtë që dëgjua dhe kërkoj fali për Allah për vete dhe për ju, andë dhe ju kërkoni fali se Allah është halëz dhe më shiru. Elhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillah. E kanë dhënë djetarët ndërru vlazën edhe një kuptim, që është i pesti që fi para lajmërova të ajetit wala të këtulu e më fusekom, e mendoj se këtu tani kretë kena hise, to ndot me e majtën men, një harrof shumë ato të parat që to është mirë me e majtën men. Ka thonë dikush prej djetarve mos e mytë një vetën me gjunahe, që kështë kuptimi i kësaj fjale, mos e mytë një vetën me gjunahe, për arsye se kur gjës është me e mytë vetën në dunja, që është me e mytë vetën në ahiret. Qysh? Por në ahiret e mytë vetën nëse gjatë jetës tonë në këtë botë nuk je gjindë ashtu qysh dohtë, nuk je gjindë ashtu qysh ka kërku prej teja Allahu fuqi plot edhe pret prej teja Allahu fuqi plot edhe kur dalsh para Allahu të kime e po qysh ko ka kondasht, kështu që çdo gjuna që e ke bo me qëllim. E sidomos ato në cilat ke insistu, ke vazhdu, s'ke i këdor pe tyne, atëre shese disa prej atyne gjunaheve ndoshta janë sikur se vetë vrasja. Pra ruje jetën tone, jo jetën, veç jetën e kësaj bote, se e kuptum sa e rëndësishme ashtë me e rujt jetën tone dhe të kësaj bote. Po paramendo sa ma e rëndësishme se kaq ashtë me e rujt jetën edhe mirqenjen tone dhe botës tjetër, e kjo nuk bëhet ndryshe përveç se duke u mundu që vepra tona me i përmirësu në maksimum. Me la që s'mundemi me u bo, të përkrym s'mundemi me u bo, edhe këto e kemi parasysh se harrojmë as njëherë, mirë po, me synu me u bo gjithë ditë matë mirë, e kemi borgjë dhe obligim. Ajo që ka kalu, mundemi me regullu me teube, me thonë o Zotë, ti e dinë që ka këmë bo, e di edhe onë, prej sot po hi e ki dorë, po bo në apishman, gjithë veprim që e këmë bo, e sot është me e bo, o Zotë falma. Ma mundësa edhe më ndihma prej sotit që ato që ka i bëjt jenë matë mira, edhe që shto regulohet edhe ruhet jeta edhe në këtë botë, edhe në botën e përtejme. Allahu na mëshiroft e na forcoft të gjithve. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin Hamidum Majid.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره، وأشغله بنفسه، واجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين. اللهم ردنا والمسلمين جميعا للإسلام ردا جميلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.